Jam bledhur në një gosti atje, ku I thot që kemi vjet sa kemi vjet, po do t'a ulim I qikdorë. Qa nërkojmë ne? Po i them me fjalë kyçe se ka me mija njerëz që do të flasë. Po I them me fjalë kyçe. Nëse nuk I kupton, idiot, gjej me fjalë kyçe. Ne kërkojmë hetim. Hetim. Kërkojmë çmim tavan. Kërkojmë heqje taksash. Kërkojmë thyrje monopolesh.